Sot kemi vendosur që të bëjmë një vëzhgim me kolegun Besmir Pula, është tek tregu i uzinës Dinamo, kështu njihet. Besit, përshëndes. Ajde, përshëndetje. Sot jemi është vendosur në fakt në tregu në uzinës Dinamo, një nga treqet në fakt duhet thënë nga më të mëdhenjt në krye qytet, ku ashtu edhe si në zonat të tjera, vion përdorimi i qeseve që përdorin vetim njëherë, pra qeset që janë të ndaluara me ligj që nga 1 qershori. Duhet thënë, edhe pse ka kaluar rreth 11 muaj nga futja në fuqi e këtij ligji, ende ky ligj nuk po zbatohet siç duhet për të eliminuar të gjitha qeset që nuk lejohet. Nga disa të dhëna që un kam marr edhe para disa javësh nga Ministria e Mjedisur lidhur edhe me gjobat që janë vendosur, më është komunikuar që në 9 muajt e parë, pra nga 1 qershori deri në muajin mars, janë vendosur 3 gjoba, 3 masa administrative me vlerën e 500.000 lekëve të rinë secila prej tyre. Por duhet thënë kryesisht këto masa janë vendosur, këto masa dhe gjoba janë vendosur në qarkun Korç, Elbasan dhe Berat. Ndërkohë, le të themi që mungojnë masat administrative në Tiranë, edhe pse dukshëm e kemi konstatuar që përdorimi i qeseve plastike vijon të përdoret në shumë prej tregjeve të kryeqytetit, ka nga ata që përdorin qese plastike, edhe qeset e lejuara paralelisht, ndërkohë një pjesë shumë e vogël e qytetarëve le themi që është i rikthyer edhe përdorimit të trastës. Por dua të saksoj edhe diçka tjetër lidhur me gjobat që janë vendosur. Janë vendosur 3 gjoba në vlerën e 500.000 lekëve kryesisht për prodhuesit. Pra nuk kemi ende gjoba për bizneset që i tregtojnë apo për qytetarët. Kemi vetëm për prodhuesit e qeseve plastike. Pas 1 qershorit kanë përdorur dhe kanë prodhuar këto qese që nuk lejohen. Edhe po të ndalemi pak të ndoshta dhe tek vlerat e gjobave, kryesisht fillimisht parshikohet vlera e gjobës 500.000 lekë, më pas në rast edhe sekuestrimi qeseve sigurisht dhe në rast se shkelja gjendet e përsëritur në biznese dhe në kompani prodhuese qesësh, gjoba do të shkojnë në vlerën e 1.500.000 lekëve dhe sekuestrim i qeseve. Këto janë le të themi gjobat që janë vendosur për 9 muajt e parë të vitit, të dhëna të siguruar nga MCN, nga Ministria e Mjedisit dhe Turizmit. Duhet thënë Aida që shumë prej tregjeve vijojnë të përdorun, por edhe duhet shtuar dhe një detaj tjetër, nuk janë vetëm bizneset për të vërtetës që i përdorin, janë edhe shitësit ambulantë që përdorin masivisht këto qese. Nisur edhe nga fakti që qese që përdorin vetëm një herë janë përshiten dhe tregtohen tek le të themi konsumatori pa pagesë. Sigurisht që qeset e tjera që janë të parashikuara në ligj, që janë qese të trasha me peshë mbajtse mbi 10 kg dhe cilësitë me të tjera mbi 70 mikron, janë qese që tregtohen qytetarit kundrejt një pagese. Një pjesë tjetër e qytetarëve ngrenë shqetësimin që për të marrë një qese, ndoshta u duhet të marrin 3-4 qese për t'i ndarë produktet e tyre pasi nuk duan që t'i vendosin në të njëjtën qese. Mendimin e operatorit ne mund të fokusohemi në të momente edhe disa pamje para uzinës tregu Dinamo, nga disa shitës të themi që vazhdojnë edhe qytetarë që vazhdojnë të përdorin qese që nuk lejohen. Pra dukshëm janë qese që janë të holla, pra transparente, që ligji i ndalon. Dhe të paktën që prej 1 qershorit, kur ky ligj ka hyrë në fuqi, teorikisht nuk duhet që këto qese të ekzistonin në asnjë prej marketeve, në asnjë prej tregjeve. Edhe ndoshta një detaj tjetër, kryesisht përdorimi i qeseve që nuk lejohet është tek më shumë tek tregjet e fruta perimave se sa tek marketet. Ka dhe markete që sigurisht përdorin ato qese që nuk lejohen, por kryesisht janë tregjet e fruta perimeve që ndoshta edhe pjesa e marrjes së qeseve është më masive pasi blen shumë produkte. Për t'u lejuar duhet të marrin qytetarët vetëm qeset që janë mbi 10 kg. Pra qeset që tregtohen edhe që janë me pagesë. Patjetër. Ndërsa evidentimin dhe përdorimin e qeseve të le të themi të pjesës letrës janë në përdorim, por janë në sasi të pakta, vetëm në disa prej tregjeve kemi konstatuar që mund përdoren edhe qeset e letrës, që do të ishin sigurisht më të mirat.
Ne ndoshta do tentojmë që të marrim edhe mendim qytetarësh lidhur me përdorimin e qeseve. Së trimi urgjes, nëse mund të bëjmë një qese vioni të përdorni. Si më gjetë aty? Kto i keni bler pa pagesë beso. Po vime jena po të shoh bëjmë ndonjë probleme, tash janë të mëdha, nuk janë vetëm pushime, apo ta di. Hash. Njerëzit duhet të kenë punën, të kenë gjithçka. Kto problemi, që thua punën se hajde se i bleve ja shtrejt tash. Po qese të marrë. Se më shoh jo. Ha? Ti keni marrë qesën, e keni marrë me pagesë apo pa pagesë? Se ti do të bëj më mirë për të. Vetëm morët blet për rinë. Ok, në rregull. Faleminderit. Në fakt Aida, qytetarin që sapo intervistuam, kishte edhe qese që nuk lejoheshin, pra qeset një përdorimshme që janë të tejdukshme dhe janë të dallueshme nga të tjerat. Duhet thënë që kryesisht shitësit ambulant, por edhe ato që janë në tregje përdorin një qese që nuk lejohet. Ne do të tentojmë që të marrim edhe opinionet të tjera qytetarësh që vinë për të bërë pazarin e tyre lidhur me përdorimin, nëse i kanë zëvendësuar me trasta. Zotri, si jeni? Ju bëm një pyetje, jemi drejt për drejt në MCN. Qeset vijoni ti përdorni? Mos u lodh fare, asgjë. Qeset vijoni ti përdorni? Jo, as mire me qese fare. Okej. Okay. Duhet thënë që shumica e qytetarëve që un po tentojnë në fakt i shoh me qese që nuk lejo. Të drejtësieni, ju bëjmë një pyetje shkurtër, qese vijoni ti përdorni apo i keni zëvendësuar me fare? Me trasta. Faleminderit. Si sot? Duhet thënë Aida që O besi po trastat ku i pe apo zgjove bëje një batut. Një batut, me qënë se zotria kishte dy qese që po përdorte në biciklet dhe në përgjigja ti ishte që vazhdojmë të blejmë me trasta, por në fakt trast nuk kishte vetëm dy qese të tjera. Duhet thonë që ka edhe nga ta qytetarë që përdorin trasta në fakt, po janë më të pak në numër. Ne do mendohemi ndoshta që gjatë kohës që po raportojmë mos gjejmë dhe ndonjë qytetar që përdor trastën, që le të themi ti mos i selekto pyetje edhe pyetje sido që të jenë, se ne nuk e zhvim dot realitetin. Nuk kemi ku të gjejmë trastat nëse janë me qese tani. Pavarësisht se na u tha kjo që rikthim tek trastat. Ke zonjë, ti bëjmë një pyetje brenda dëshirës? I mirë kuptojmë. Ne do kanë zonjë të bëjmë një pyetje brenda dëshirës, vijoni të përdorni sërish qesën? Pak më parë Aida po raportoi në fakt edhe për vlerat e gjobave, duhet thënë që gjobat janë në vlera minimaliste dhe janë pak të naq sa parashikon ligji që 500.000 lekë është vlera minimaliste dhe të themi që këto gjoba kanë qenë kryesisht për zotëri, t'ju bëjmë një pyetje për përdorimin e qesë. Janë kryesisht për prodhuesit që janë vendosur gjobat, ende të raportuar zyrtarisht nga informacion që kam mundur të marr nga Ministria e Mjedisit, nuk kemi pasur gjobat vendosura konkretisht për bizneset, apo edhe qytetarët, pasi gjobat nuk kanë përjashtim, duhet vendosen edhe për bizneset, edhe për qytetarët, edhe për prodhuesit, por siç duket, Ministria e Mjedisit dhe Turizmit është përqendruar kryesisht fillimisht tek bizneset që prodhojnë dhe kanë në linjën e tyre të prodhimit qeset për të vendosur gjobat e para. Zonjë Sieni, të bëjmë një pyetje për përdorimin e qeseve. Vijoni të përdorni sërish qeset apo keni filluar të zëvendësoni? I zëvendësojmë, kemi bërë çanta. Me çanta. Ka raste që mbani qeset, jeni detyruar ndoshta që mbani qeset? Jo, kemi detyruar, ka raste që jemi për rrugas, kemi mundësi vim nga larg, vim më shumë. Marrim. Nga ana tjetër, si ju duket kostoja e qeses, sepse një pjesë e qeseve kushtojnë, ato të paktën që janë të lejuara me ligj kushtojnë. Sa i blini qeset? Po tani i blejmë qeset. Një mund më shumë të përdor çanta, nuk përdor qese, po? Në rast të tjetër i blini me pagesë, sa të kushtueshme? Po të kushtueshme, nuk janë aq të kushtueshme, se qeset tani ne në nevojiten, këto që janë të lejushme. Ato të palejushme nuk i përdor. Faleminderit. Skalë. Aida, këto ishin disa nga opinionet e qytetarëve që blejnë në këtë zonë tek tregu Uzinës Dinamo që tani, shumisa e tyre edhe po, nga konstatimet. Besi, çfarë ne po shohim? Këto qese nuk është se janë zëvendësuar në masën e duhur, paktën ai sa ne konstatuam. Se duhen statistika, duhen kontrolluar, duhen parë rrethet e tjerë për dalë një konkluzion që është përfundimtar. Por çfarë ti pe dhe çfarë ti solle dhe çfarë ne pam sot është që këto qese po përdoren në mënyrë abuzive. Tjetra, janë ato qese që janë më të trasha,
Edhe ato duhet i blesh, në duke që është 20 lek një nga ato, apo 30 lek, varet se si e ka humorin, ose varet se ku blen. Ju keni marrë dhe një informacion në rrugë zyrtare dhe po flasim edhe për masa të cilat janë marrë. Kur the masa, bëhet fjalë për gjobat. Dosha për ta mbyllur kështu dhe për që të m'japësh një opinion të asaj se çfarë ndodh realisht, ose sa informacion kanë qytetarët, a e dinë se nuk duhet më, ose dhe ju kushtojnë gjënde të papërgatitur. Është drejt në fakt Aida, një pjesë e qytetarëve duke që janë të informuar që qeset e holla nuk duhen përdorur, por një pjesë tjetër e qytetarëve kanë edhe mungesën e informacionit në fakt që nuk duhen, që nuk dinë se këtë qese të përdorin dhe marrin qesën e parë që u jepet nga shitësi. Nuk është se le të themi qytetarët refuzojnë të marrin atë qese që nuk lejohet. Disa nga që nuk kanë mungesën e informacionit, e disa të tjerë për shkak se le themi preferojnë të marrin ato qese për shkak se nuk kanë koston shtesë, sepse një qese 10 kg, ashtu siç e the edhe ti pak momente më parë, minimalisht është në vlerën e 20 lekëve të rinjt në treg. Dhe sigurisht për një qytetar i cili ndoshta vlera e produkteve të tij në sport është minimaliste, i duket e lartë edhe vlera e blerjes së një qese. Ka nga ata që sigurisht tregtojnë në mënyrë korrekte edhe me qese që lejohen, që janë mbi 70 mikron, qese që mbajnë mbi 10 kg dhe janë le themi kriteret të përcaktuara më herët nga Ministria e Mjedisit dhe Turizmit për cilat lloje qese lejohen dhe cilat ndalohen me ligj. Por fakti është që teksa kanë kaluar 11 muaj gati nga hyrja në fuqi nga 1 qershori i këtij ligji, vijon përdorimi i qeseve plastike në masë që nuk lejohen në kundërshtim me ligjin. Dërsa gjobat janë në vlera minimaliste dhe janë vetëm për prodhuesit dhe jo për bizneset dhe qytetarët, të paktën nga statistikat e 9 mujorit të parë që ne kemi arritur të marrim nga Ministria e Mjedisit. Faleminderit për gjithë asollën e vëmendjes.